Është kampion i Zvicrës, besi Young Boys-i që do të luajnë ndeshjet e grupeve në Europa League, pasi rezultat 3-0 e mundi kampionin e Shqipërisë KF Tiranën. Me golat e Jean-Pierre Nsame dhe me golin e Christian Fasnacht, besi Young Boys-i fitoi 3-0 kundër Tiranës. Në minutat në vazhdim ju lem të përcjellni disa nga momentet dhe golat nga ndeshja e sontme në kuadër të ndeshjes play-off për Europa League midis BS Young Boys-it dhe klubit Tirana. All'incontrato Lustenberger spostarsi a centrocampo come aveva già fatto peraltro nella match di campionato di 5 giorni fa alla gioco della stagione 2019-2020 dove aveva superato quota per il Tirana con 4-1 paro e di assale soltanto nei minuti. Questo partito al di là dei pronostici che sono favorevoli allo Young Boys rimane una partita piena di tiri per la formazione giallo-nera. Thank you.
Falemnderit nga Berni, ata të cilët e mbështesin dhe për krahin Shqiprim Saliun, Lindim Jusufin, Besim Bublicën edhe në hatë të Recipin, por edhe të gjitha ta shqiptar të cilët në përkrahin në vazhdim. Ja, si që shini, tani janë duke u fikur edhe dritat e stadiumit. Unë ju falenderoj që keni gjetur neve të në ndiqni. Miru të akofshim nga në një ngjarje ashme dhe me misionet e radhës të sportit shqiptar në mërgim.